Festa e 28 nëntorit me shumë aktivitete është shënuar në shkollat filore të Tetovës dhe Gjetiu. Kësisoj edhe nxënësit të shkollës filore Liria në Tetovë, si zakonisht kishin përgatitur një program shumë të pasur, me këngë, recitime, kushtuar flamuri dhe Ismail Qemalit. Ishin fëmijët e kësaj shkolle të cilët në mënyrë festive kishin përgatitur programin festiv, të shfaqur para prindërve dhe mësuesve të tyre. Sot nxënësit e shkollës tonë bashkë me mësimdhënësit kanë përgatitur një program festiv për festat e nëntorit, edhe të gjithë nxënësit kanë marrë pjesë. I falenderoj arsimtarët edhe mësuesit që kanë qenë përgjegjëse dhe kanë bërë këtë organizim shumë të bukur për festat e nëntorit. Urime të gjithëve festën nga gjithë zemra dhe festofshim kështu shumë vite bashkë. Jemi shumë të lumtur që sot e bëjmë këtë shfaqje. Kemi mësuar shumë me mësuesen ton për 28 nëntori dhe kemi mësuar shumë kënga. Edhe këto veshjet janë shumë të bukura. Më 28 nëntor, 1912, Ismail Qemali ngriti flamuri në Vlorë, duke shpallur Shqipërinë shtetë sovran dhe të pavarur. 28 nëntori për të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen, njihet si dita e flamurit dhe shënohet në më shumë manifestime.